Me të krye me. Po ti gani që desh aty. Po ti s'di gjë. Je i Shirin e ndërron, po zakoni s'e harron. Po. Do fusim në një. Do të punë një vllai, o Glok. Tani po ti kishe, e ke qef tek e tek, pa brek, apo në grup? Unë e kam qef tek e tek zemra se grup nuk më shijon. A ke provuar ndonjëherë në grup? Nuk e kam provuar, po mendoj që ta provoj ndonjëherë. Po atëherë kur s'e ke provuar, pse do thua që s'më pëlqen? Se s'e ke provuar. Se di çfarë, se di. Do tani është njësoj se të kishe ke pirë herë bari, jo se nuk më pëlqen. Po ti s'e ke pirë herë. O kishe, ke qenë ndonjëherë e, e asfiksuar me ndonjë femër? Jo, mos bëj shumë muhabetesh. Pse? Po inkorrekt. Do më thënë nuk i ke qef femrat. Unë as për, unë as për shoqe s'i dua, jo më ti ta mendoj, as për shoqe nuk dua. Dua Po. para, mendoj këto muhabete. Po naj, po naj goca të ka ngacmu, kishe? Jo. Nuk, jo sepse e din që unë nuk, Po, po naj puthje, të ka dhonë naj gocë që pa dashë? e, nuk s'ndodh, nuk ndodh. Me ndodhi e? Nuk kam që mendojmë se s'ndodh dhe s'ka për ndodh ndonjëherë, e kupton, nuk jam, nuk është tipi im, nuk jam, s'du fare t'i bëj këto muhabete, jo, çfarë muhabete po më bën ti mua. Po ti Olsi, të ka ngacmuar për shembull ndonjëri? Mo? Ne. Po s'më ngacmon, s'jam tip që ngacmon, unë se unë të shiroj kot, jo më me më ngacmu. Për shembull, o babale, po ty aty në burg, të ka ngacmuar ndonjëri? Jo. Se tani në burg, o vlla, edhe kthehesh, e kupton? Mirë e keti po jo po, më të shih shumë filma kishte. Po mirë, po sikur, po jo babale. Ha. Në ta thot tjetri pa pikë turpi se i ka vajtur lëre ma. Mos flasim sa muhabetin a. Më shtoni ja 32 vjet burg të tjera o kishe. Ha? Do më shtoni ja 32 vjet burg të tjera si pa dashje. Kiçe. Do të bëj do të bëj dhuratë pa syze kiçe. Unë dua vetëm zemrën tënde, Olsi, ça ça po flet tani? Bëj dhuratë pa syze. Zemrën time e kiçe. Kiçe. Tash i mund këtu bëm pyetje kiçen sa e kanë qit brenda natës, sa veta kanë qit brenda natës. Ua, të kja, po tash. Po, më të isha të shokun tim, o pinjollë. Se u isha të shokun tim. Ka shok. E i them pinjollin. U pinjollin. Ky i fundit e shoku im, o dhe. Kjo gjë që thua ti s'ka ndodhur ndonjëherë. Njëri po thotë që ne kemi pasur në furgon këtë. Është shoku im i ngushtë, që kam shok fëmijërie. Kur? Po thot, ja pyete një herë thot kush është Gjoni thot. Në Gjoni s'njoh. O Kiçe, mrena ditës, sa herë mund të kesh kryer marrëdhënie me persona të ndryshëm? Mos pyesni kështu se jam në një lidhje dhe jam e ndarë. Po e vlla, po flasim për të shkuar, jo për të tashmen. Si ishte pyetja? Me sa persona ke shkuar brenda brenda 24 orëve? Me një. Ja, s'ka shans, po fol. Gënjen e kishe. Ja tani, po më kujtohet një gjë tani, po ha fol. Gënjen e kishe. O zemra, po i kam rënë o shpirt, sa kam dashur i kam rënë, ça ka këtu? Me të majtën apo me të djathtën? Atëherë, o kishe, a bërtet kur bën seks? Nuk e di pyet pyet ata që më kanë dëgjuar. Po mirë, po Xhoi kush është? Xhoi është ish dashuri që kam pas 12 vjet. O, Shumë bukur. Se se ka Xhoi po thot, ne kemi qenë në katër veta thot. Nuk e ka ditë o hermano. S'ka në gjë. Si ka e, si ka emrin ai personi aty ajo adresa? Ma thuj konkretisht adresën. Xhoi Viz 1. Do e bësh pak screenshot? Komentove një herë Xhoi. Po nuk besoj se ai s'merret me rrjetet sociale, se po të merret, e di unë se ç'a i bëj. Po se be, se besoj se të jetë. Po Xhoi komentove një herë. Nuk se besoj se të jetë ai të ketë aq byth ai ta flasi këtë se e di ai ç'a e pret. E kemi bërë mirë. Xhoi, zemra, Xhoi është dikush që që unë e kam pas 12 vjet, jam rrit me të, edhe kaq. Dhe me një dhe me një farë dhe një farë mënyre im ka shkatru jetën, prandaj unë dua të flas fare për të e ta vjesh si jam. O kiçe, o kiçe, ku ishte tradhtia e fundit që ke bërë? Tradhtia e fundit që më kam bërë apo që që kështu? Që ke bërë dhe që të kanë bërë. Tradhtia e fundit po bën muaj që Se e ndava Xhoi. Qa Që ke po, tradhtuar sa apo të që Xhoi je është ai, tradhtuar? se besoj, se besoj se është ai që kam pasur Nuk unë. e thotë, thotë, pse është ndarë unë, pse është ndarë unë kjo thotë. Po lere se s'është ai, se nuk merret ai me rrjetet sociale o zemra. Nuk merret ai me rrjetet sociale, është ndonjë që e ka hapur, e di historinë time me atë edhe shnet. Tani, Është e vërtetë që ta kanë hapur diametrin e sumës? jo. Diametrin e sumës. Ai po. Jo ai, të tjerët. Jo. S'e kam Ai thënë. jo, ai jo, thot. Tani thot, ai jo, tha që parë, tani pra të tjerët jo. Ai po, thash ore. Po e kam pas dashnore si 12 vjet. Ç'a s'kemi bërë? Ai po, okay. Ai po. Po, dëgjo, unë Olsen Zari jam duke kaluar një situatë që më kanë tradhtuar para disa ditësh. Nuk e Po kam këtë tipi, çfarë e dini këtë? Ha? Aroni është dashuri. Uf, Juve. kur para Tek Pilo Lala, mban mend thot njëri? para famës apo mas famës? Një sekond do t'i bëj një pyetje, do kthem te ty babale, një sekond. Do E ta kishe di, para famës është dashuri Aroni apo mbrapa famës? tani. Atë me që po më se do luj unë me kiqen. Tani, jo një sekond, Aron do të bëj një pyetje, se kisha dhe po t'ja bëra edhe këtyre çunave të dy. Tani, jo unë dua me Olsin. Ja, unë e këtu në dyve. Të erdhi tani dashuria tani, lej këto mote. Okej. Shqiptarët e duan tek e tek apo në grup? Po çfarë më fjalë për grushta? Po jo, pa jo, te grushta, do them, shqiptarët e duan se ja bëra dhe pyetjen e çunave. Tani Aroni e do me 2000 veta e sipër. Nuk ka më probleme të tilla. Në live e du tani. Live, vari kare. S'ka ngel mo qa po më qatë. Dëgjo, dëgjo, qa po më pushteti babale mua? Po thot, pyete pak thot tek parku Divjakës në Porta Bagazh. Por do bagazh. Kapsh, kur pas e ndodh kjo? Po Aman, se rahat kishen aty, se por do bagazh, ajo është. tamam pra. Tamam pra. Në tek derë është problem, kishe, por do bagazh, lirë se. Ka njerëzit flasin kot. Nuk e din se sa ka histori kam pasur me atë. Nuk e din që ai që unë atë e kam pasur 12 vjet shpresë. Nuk më ka dhënë shpresë, i ka tall mole ca ka dashur, edhe kaq. Krenohet, mas edhe s'është ai, mas edhe është ai. Krenohet, do me thënë, meshkuj shqiptar krenohet se tallen me një femër. Unë kam qenë fëmijë, kam qenë e vogël, nuk kam ditë çfarë kam bërë. Më kupton, e kam dashur. Kur unë kam hedh familjen time poshtë për të, ai, unë i kam thënë, ti paqe nuk do gjesh as në varr, i kam thënë, nuk kështu i kam thënë, edhe është e vërtetë. O kishe, Kaq. ku Zotëria po thotë që ne kena në video. Në qa moshe ka qenë marrëdhënia jote e parë? Marrëdhënia ime e parë ka qenë në moshën sepse unë kam pasur dashuri, që në adoleshencë me djalin në fjalë, me Joy, që po komenton, nuk e di a është ai apo s'është ai. Ai thot unë jam tani, ku dëgjon? Okej, në rregull. Edhe 15 vjeç. Ka qenë një histori që ai më ka shkel me 15 vjeç e kishe ja ke shi mo po pa. Më blok. Sa karrierë pa, sa vjeç je tani? 27 femrat gjykohen no, ti. Po jo, 15 vjeç i shive mo, nuk e akoma se hap libra. Po kam qenë 12, Po kam hap qenë libra 12. ke hap komën, ti ke Ore, shi ka, mo. unë me atë kam qenë 12 vjet, ore, 12 vjet kam qenë. E kam Po, takuar si te e ke hap Pa hap librat ke hap komën, ti ke shi mo. Nëse i lëm të muhabete se këto Po mirë, ore ore, se ja fut koti. Pa po kisha për libra sa pe kam të. A thua? Po normale. po. Se të kështë mësu më shumë? Normal do mësonte. Nëse ndrojmë temë, ha, më Jo, thonë. atje ka 27 vjeç është, valla. Po ti po. Po Joy, Sa sa ka vjeç? qenë, sa ka qenë thotë një shok, Joy, po sa pak vjeç si ishte që sa ka Joy, qenë më i madhi, sa ka qenë më i madhi që ke ngrënë. Bëjmë muhabet tjetër, zemra se unë jam në një lidhje tani dhe nuk dua të prish lidhjen time për jo për Joy-in. O kiçe, sa vjeç ishte Joy në atë kohë? 17. 17? Jemi rrit bashkë o zemra, jemi rrit bashkë. Mirë, s'pasa pasa qenë mrena kushteve. Po të ktheja, po të ktheja kohë, nëse do ta ktheja kohë mbrapa, kisha kjo që jam sot, atij lloj robit nuk do të hiqja as pështymën. Që të bëja bazën e t'ja hidhja, nuk t'ja hidhja. Po kur njeriu s'do t'i ketë këto mend që ka sot nesër. As ato që ka pas, so, ato, as ato që ka sot, me ato që ka pas, njeriu gjithmonë është në stërvitje e sipër, në çdo drejtim të jetës. Njeriu gjithmonë mëson në, nga gabimet. Nëse nëse ato që më ka bërë Kupton. mua i do të themi ditë. Dhe unë i kam Ti thënë, kishe, ti kishe po të kthehesh edhe një herë mbrapsht, ndoshta do kishe bërë dhe më keq. Si më kthy mbrapsht, o, si bëhet më keq mbrapsht, s'e do të kuptoj. Më u kthy mbrapsht për ezem. Po pra, më kthy mbrapsht e bën më keq çfarë kuptim. Më keq o vlla, për shembull, Ajo mbrapsh është kthy vetëm e Joy, do thot. nuk do i kishte kap portofolin uha, e do e u kuptova, çonte, dhe kapte portofolin do e numëronte aty në vend. ky është i dashuri im. Shive kiç. Olsi, qa janë këto këtu? Po puna ngrabiansit ka shkuar. Po mirë, bëra e 7000 euro atje dhe i qiva temën e dash. Qa punë e bësh atje? Strip. Olsi, qa është kjo që bëra unë tani? Kjo është Shikoj edhe kujdes. Jo, po nuk i rrita çudi, rrita ashtu ulët. Unë aty shoh, unë aty shoh dy shkronja e. Nuk di si ta bëj çuara, vetëm po që bëj. Qa është kjo, Aron? Aron, qa është kjo? Do të mbylli live-in moj. Me flok gjata pas ka qenë ai. Respekte. Ta gjyna që e lëndojnë, po ç'lidhje kanë po bëj muhabet, ma bë, tha mos e lë se qa bën ai. A e bërkua, nuk kam lidhje tjetër edhe me këtë që jam unë ndava parë. Jackpoti. Edhe pse i lejon kjo dhe qesh. Ç'lidhje ka o zemra, çfarë do bëjnë, do qaj tani? Unë dua Olsi. Dua Olsi, no. Jo, jo, ti the Aronit, a Leot. O, Olsi Nazari, të Ti është edhe, vë, po ta lesh edhe çik kishe, e çon. E son pa duar do. Olsi Nazari, të dy. Jana, Po kiç, Mario. S'ke fare, bro. Hongra një mandarino o babale, po më ban dam. Nuk mundi, nuk mundi hë. Pse? Pse? Qysh me aksidentin 90% të ushqimeve dhe s'muj me ba si zonë, s'muj me hë. Çfarë As thua? pi energji, as të gjitha. Për zotën dëmton shumë. Më ka lënë energji. Aron, Alergji. Po, Aron, kush po ta kapton? babalja. Au? Vale, po ja kapton ti Aronit. Aron, çfarë thua? Po tha, qa tha? Po e s'kuptova pyetjen për këtë familjes. Më falë edhe qa tha, kush po të ngacmon apo jo? Kush po ta kafshon? tha? Ti që ka Për vesh, shpjet babit, për kiçe, këtë vajzë, është. tha se tha për Po, kiçe, po ç'është kjo veshë? Ti pas që ke vesh si ato që Jo, the- babale, le qa tha kiqa, pas unë Hajde, bërë hajde, ben hajde. këtë vajzë, kujtova se tha kush po të ngacmon. Hajde rroba. Mos Po e ti që vjen. ke vesh si ato Po që e shesin fal, rroba kështu në besoj se vend ndryshim, po, thash. Para ti të se thash se tha kush po të ngacmon për këtë fëmijë, se po, se mos e ngacmon ngjova Ti keq. unë. kiçe. Po ç'është kjo veshë që ke bërë si ato të Ja, rrobave, ja, që shesin rroba. Do që s'ka çata. Po babale, ma pa halal se Po mos për e vrit kujtova në ngjova. Aron. Po lëre se wallah, unë të e di çfarë ti ke, po lëre, mos e vrit në. Jo, tho, e kodo e kuptova fjalën tash të ngacmu, hajt tu urët me të ngacmu ty tani kjo. Po babale, di ti që kam bërë lek të fare këto ditun, mona Ma ha, ta si kari nëse s'ke bërë ti lekë, na çave kari na çave. budalle miku. Ke një orë aty të bë pyetje kari në pjellë. Po. Bëf mirë. Po zëllën po atë keq apo nëse mas sot përsërisim. Ka çata u jet. Po me Denisin sa herë ke bërë? Se ka fare. Se ke bërë fare? Nuk e një fare personalisht. Se ke se takuar asnjëherë me atë? Jo, jo, fare. Po e një më Sa ke fut gishtat me atë, pastaj me Denisin. Denisi se le barku shpit, edhe kur puf ja bën shumë. U respekte. Dakor, sa e ke fut gishtat me Denisin? Plasi veta e. Babale, të betohem që e bërë shumë gojë pisët. Të betohem. Më ke pisët ti ke ti ke një orë ti ti flet, gjë çik. Ti flet sa llafe o kishe, kupton se i ke lla, kujton se i ke llafe të zgjuar apo di ç'di ça thua. Çfarë bëra? Po duke më pyetur që në fillim, a ka ngacmu një te burgu. Edhe këtu i the Aronit ku ta kafshon. Çfarë duket këto? Jo, jo, po e ka tip, është, e ka tipi kështu, po është si budallaqe. Po, për zotin se kuptova pyetjen të betohem lumin. Ka nga natyra kjo vllai. E pra, ja ku është Olsi. O Kiçe, thot njoni këtu me qi Kiçen është fatkeqësia më e madhe që mund të ndodhë. Se ti. Kush e kishte më të madh barkun Denisi apo Muçaraku? Pa bëte me Muçarakun. Pyesin çuna dhe unë. Toj që mami jot, ti thua një herë, dhe Dionise Muçarakun. Pyesni mamin tuaj toj. Pyet e mami tatën. Ja s'dove ti Kiçe tani me ofendime kështu. E dhjet ma betin kjo. E pra. Si ha bukë pa edukat fare. E dini që do dini për jashtë se ma qata të bythën, do dini për jashtë. E di gocë, ne këtu nuk jemi asnjëri në ne, Joy. E sa i të ka qarë bythën, në ne. Rëndet. Po thuj, po Kiçe, po ti thuj me edukat pak rëndele. Po i kërë të na smurët. Ku ka qenë hera e fundit që ke bërë kontroll asaj gjës? Tek gjinekologu më thë. Nuk vjen era oqean, nga pa mend. Ore, ku ka qenë hera e fundit që ke vajtur gjinekologu më? Ku ke tyre, të sa goja aty. Qa ke ngran tyre drejshë sot? E të më shave karim rëkëm plagës. Si mua, Ku ke qenë hera e fundit më? Pak. Ha? Ja ku të vi Olsi ta provoj, ti jep Olsi një fut. Pa qa, Olsi më Olsi. Po shanë më Olsi. O, Kiçe. Ha. Shti dhe këti me Olsi. A më po bëj çka Olsi tani. Dalim jashtë ta pritë ta dhjesë muhabeti. Po që është kjo muhabet të vi Olsi, ta provoj Olsi, provoj Olsi. Po mirë sa ka bera. Sa ka. Po si është shaka, që është shaka. Po Bravo, ti atje, bravo. deri shpar po boshe serioze, kam lidhje, tani Ka me lidhje, po qa ke ti, jam ndarë, bara muti mu kokë, qa odi? mu në kokë. Po harë bukë, nga buka ke mutit, e, nga di me fol ti e seriozisht. Respekte. Ai pse më tradhtoi mua, për qa flet e tjera, ja po, Tradhtoj pra se si ja, si ja ke plotësu të gjitha. e po rrugën, ja ku e ka rrugën edhe. E dini shkejnë, do dini fare për jashtë, ta futemi nesër dal tani. Do dini për jashtë, ta më lini rehat të që të gjyqysh jeni. Ik, notë, Do dalësh babale? notë. Do dalësh Aron? Po pra notë, nikë. Natën. Mirë, o që ti ta mbash shumë të tani. o. Që e budallë, që e në ke që Ne po largojmë budallë, na vim budallaqe. E, adhim, Duhen budallej më të lezetshëm o kusha, duhen budallej më të lezetshëm, pak atë në sa si, si zgjidhi unë, a ke po. Jo, duhen budallë, po ti kesh në kontroll. Po, fiks, po në ishe i zduhen. Për Ere po, kur marrin shumë super xhiro ta budallën, fillon e çajin pastaj, hop tak. Jo, nuk të pranoj në budallej që shojnë, jo, veç A ta di se pse, se shojnë. ta, ta i kalojnë konfidencat. I kalojnë bra. Nuk e dim çfarë është konfidenca, shaka oratorike me shaka ofendimi, e kupton? Po, Se oratori, Nuk por, ban. s'ka ndonjë gjë, e kupton? edhe në moral nuk ban, o, porse, po thuj se si me të shoh me familja kur të prek te morali personal, edhe tash Po s'bohet. nuk e kuptoj. Po pse më thu budall, nuk e vras unë për zotin më. Sa një ka për se oratori do Prandaj jam bësh budallë, kërcënime thotë Zoti. normale, po jo. Ke me kalu caku. Këta dinë vetëm shaka anale, o Glok. O respekt e bë. Faleminderit vllai, edhe ti. Tut. Unë ika dhe atëherë, po ju le të dyve. Ika se e di që më bërë, po kot neve. Po na mori ajo më. Ani, vazhdoni, vazhdoni jo, se po kalojmë vetë. Jo, do iki, do iki vllai. Ciao çuna. Hajde natën natën. Vlla bale, më qenë të rrish, më qenë të lejën, të se më di gjynah me të lënë vetëm dhe në E i mos rroj karën. E trisë që ka ti të kesh marrë me kozakun në çuna. Prisheni pak lojën, tha se kërën babala me oqin, the. Kur të vinë ata flet pikë ti. Ore babale, qa mendimi ke ti babale? Ne tu bo shaka, tu tall të rapin, na shko live-i 1000, 2000. Këta shajnë nga robt o vllai prap nuk ju rritet, sa marroj çamën prap shkon në 200. O vlla, do them unë problemi qëndron këtu, se sado të shash ti të bësh bërtasësh, E këtë, ato lloj audience e ke për momentin, e kupton, nuk e ke se ke, nuk është e përhershme o burr. Kanë mësuar një se, sekondare o vlla. Di vlla, e ke pa unë se kam problem se ti je me 100 veta, se ti je me 200 veta, se ti je me 50 veta, o kupton. Njerëzit që rrin vlla, rrin rrin për ne o vlla, rrin për ne, nuk është kanë qef ne. Bravo, nuk e se rrin, nuk e se rrin për shembull, si me ta thënë unë ty se po shajm kiçen apo po shajm kozakun apo ku ta di unë, e kupton? Kurse atje ku vjen këta që vetë audienca vlla, shajnë, bëjnë intriga njëra tjetra dhe kur nuk kanë ndonjë gjë të re, ikin. Duan s'duan, këta do zihen me të gjithë, s'ka çfarë bëjnë. Sot do zihen me ty, nesër me mua, pastaj me Kiçen, edhe gjithë me radhë, e kupton? Kush o jet? Kiçja vje këtu s'di ça flet, s'di ça çon fjalë. Ta kam toleru i herë Kiçe, e ke thonë prap, herën e tretë ku Kiçe. Ço ke, ço ka Ta thy karriken në kokë.